أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر ذاتن دروار لذة تبانيشم كالجامي اللهم مدرشم أفاندريم إتسلي إذات مي تجيثا لعبدت من يوهي ذي فاندريم التونة إمريتان. اللهم مدرشم أفاندريم پر تجيثا ذنتيت ذي بغاتيت مدريتي واشدمشت متونة أكزون ذي نبغاتان. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyni që meriton adhurim veç Allahut të Dhul Gjelal, i cili është një parivarët dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu i madhrishëm e vullosi vargun e pejgamberis. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjet i të pasur të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe sinqert, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij, përfshi edhe ne deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, vazhdojmë me xhlisjet tona, ndejat tona në këtë serial varg të ligjëratave për njerëzit më të mirë në fytyrën e tokës, pejgambert e Allahut Dhul Gjelal. Dhe këto ligjërata mbështeten në rëthimet më të sakta dhe më të vërteta që ekzistojnë mbi tokë. E ato janë rëthimet kuranore. Jemi duke fol për Hudin alayhi salam dhe popullin e tij Ad. Dhe pjesa e fundit ishte ballafaqimi i Hudit alayhi salam me popullin e tij dhe sfidimi i tyre në këtë balafaqim. U tha atyra, enni beri unë mimma të shrikune minduni, unë distancohem, largë qëndroj asaj që ju Allahut i bëni shirkë gjëra që smeritojnë t'i bëhen shirkë ato Allahut. Kjo është e parë. E dyta, fekiduni gjemian, e ju të gjithë, armiqt e mi, armiqt e tauhidit, armiqt e thirrjes në besimin në Allahun një, bëuni bashk edhe urdhnoni, bëni çka doni kundër meje. Bëni kurtha kundër meje, thumma la tunzirun, dhe mos m'jepni asnjë afat. Shpejt e shpejt bëni krejt ato që i doni ju. Ky moment e shpreh guximin e jashtëzakonshëm që kishte Hudi alayhi salam dhe gjithë pejgamberët e Allahut. Karshi çdo jo besimtari, qoftë ai pushtetar, jo besimtar, i dhujtar apo njeri i thjeshtë, i dhujtar, jo besimtar, ishin të fuqishëm dhe të guximshëm të ballafaqohen me të gjithë kufrin e bërë bashk një një anë. Dhe nuk ishin frikë as pak në këtë ballafaqje. E ku është sekreti i kësaj? E përmendi Hudi a.s. në fund të këtyre ajeteve, tha inni të vakeltu ala Allahi Rabbi wa Rabbikum. Pse e kam këtë fuqi, pse kam këtë guxim, pse tanin këtë kohë pasi përfunduan të gjitha mënyrat e bindjes, unë ju sfidoj juve me dy luftim, për shkak se unë i mbështetem Allahut, Zotit tim dhe Zotit tuaj. Zotit tim edhe në aspektin e rububijetit si kryuesi imi, po edhe në aspekt e uluhijetit si i adhuruar im. E Zotit juaj si në aspekt e rububijetit vetëm si kryuesi juaj. Se nuk është Zot për ju në pjesën e adhurimit, ama është Zot edhe për ju në pjesën e krijimit, sepse edhe sot e kësaj dite, që nga dita e parë e deri më sot, krejt jo besimtarët nuk janë jo besimtar,
në të gjitha aspektet e besimit. Ata e mohojnë të nënshtrohen Allahut. Ama shumica dënmuese e njerëzimit besojnë se ka një forcë e cila e ka kriju këtë gjithësi dhe cila e udhëheq këtë botë. Qofshi quaj ata krishterë, quaj ata hebrejë, quaj ata agnostikë, si dua quaj, ata janë besimtarë që besojnë në rububijet. Bile dhe mushrikët e Mekës, megjithëse ata adhuronin shumë statuja përveç Allahut, prej guri dhe prej druri, madhria dhe prej hurmave, por kur vinte puna për të shprej nevojen më të madhe një që kishin ata, e dinin se ato dëshira dhe nevoja duhet me drejtu vetëm Allahut, që është i vetmi që mundet me përmbush dhe me plotësu ato dëshira dhe nevoja. Andaj, kur i pytin i dhujtarët në Mekë sa Zota kiti, të ke kam plët. E këndë ki për vëshlisit më të mëre, thot, atë që është në qilë. Dhe thot, kjo është për atë qak na ehli suneti insistojmë apo të qartë besimtarve, se nuk mjafton fakti me pranue se Allahu është krijuesi i gjithësisë. Se me këtë nuk bëhesh monoteist. Se në këtë çështje edhe shumë idhujtar bashk janë të njëjtë me ty. Edhe ata besojnë se Allahu është krijuesi. Ama kur vjen puna te lutja, te mbështetja, te shpresimi, te adhurimet e lloj-llojshme, ata adhurojnë gurë dhe drurë përveç Allahut. Andaj për me qenë besimi i plot i besimtarit, thot, duhet edhe në këtë çështje mja dhëtu vetëm Allahut, do gjela dhe asë kujtë tjetër përveç ti. Andaj Hudi alayhissalam i tha, inni tawakkaltu ala Allahi Rabbi wa Rabbikum, i mbështetem Allahut dhe Zotit tim, edhe si krijues, edhe si adhuruar, po edhe Zotit tuaj që ju e besoni si krijues e nuk e besoni edhe si të adhuruar. Pra, këtu qëndron të sekreti i qëndresës e Hudit a.s. dhe guximi, balafaqimit të ti me këtë forcë jo besimtare, armiqësore, agresive, që ishte në popullin e ti. Edhe na sot, të gjithna duhet me pas këtë sekret me veti të qëndresës në rrugën e Zotit dhe në balafaqimin me kufri. Dush me kuptu se ti je i fort për aq sa i mbështetesh Allahut. Ti je i fort për aq sa kapesh për litarin e Allahut. Ti je i fort për aq sa ti i zbaton urdhat e Allahut dhul xhelal. Përndryshe, nëse mbështetesh në forcat tuja psikofizike, ti nuk je i fort. Ti je i dopt. Andaj prej lutjeve që i bën besimtari vazhdimisht, Allahumma bike e gjul, wa bike e sul, wa bike u katilu, për lutjeve të gjihadit, të betejave, të balafaqimit, është, o Zot, me ty une vërsulem në sulm betej. Me ty, dhe ndimën tane, une marë pjesë në balafaqimit dhe në mejdan dy luftimit. Une me ty dhe ndimën tane, futem luftë, së muj vetë. Së muj vetë. E kjo është element shumë i madhe dhe i rëndësishëm që ne në gjithë jetën tonë duhet me pas parasysh. Vazhdimisht të mbështetemi në Allahun, edhe kjo mbështetje në Allahun është për adhurimeve të mëdha. Që pejgamberët e Allahut i kanë pas të zakonshme dhe të përditshme, kurse ne shpeshherë habitemi dhe mashtrohemi me dituritë tona. Habitemi dhe mashtrohemi me forcën tonë fizike, habitemi dhe mashtrohemi me forcën ekonomike tonë, habitemi dhe mashtrohemi me fuqit organizative që kemi, habitemi dhe mashtrohemi me numrin e madh të ndjekësve që kemi. Dhe ata, këto forca materiale, për një moment ka mundësi mës me pas fuqi dhe vlerë. Andaj, muslimant e parë në Bedër, 1-3 fituan. E në Hunejn, ku ishin kalabullëk musliman, karshë i mushrikve hupën. Sepse numri, kjo është shumë është më rëndësi me kuptu, numri nuk është parakusht i fitores. Numri nuk është parakusht i fitores.
por kualiteti i besimit të ki numër është para kushti fitores. Andë Allah u tha, in të nësurullaha, janë surukëm. Nëse ju e ndimoni Allahun, fene ti, e ngritni fjallën e ti, jetoni dhe vdisni për të ngrit fjallën e ti, Allah u ka më ju ndimu ju. Nëse ti nuk e bën këtë punë, nuk ka mundësi Allah me të ndimu, pëse zdonë, se nuk është e drejtë. A për Hunejn, ku ishte numri i madhë, a ku një pjesë e madhe e pjesë marsë me mbeten Hunejn, ishin musliman të ri, që kishin pranu islamin me trendin e kohës. Kjo është gjithashtu pikë me rëndësi. Shpesh herën në për qytetet dhe vendet tona, disa djemë të ri dhe vajza të reja, fillojnë me praktiku islamin për shkak trendit. O është bo trend, mu bo fetar. O është vala e zhvillimi qëqëror, mu këthy kafeja. Edhe këthej në fe. Pa e kuptu se hyrja në fe dhe të thot edhe testim, edhe provim, edhe fitne. A thu val, kime qëndru, apo kime dështu. Edhe andaj këta që hynë në islam, edhe mundohen të praktikojnë islamin me trendin, me kohën, me valën e shoqërisë, në sprovën e parë, i shën kont. U del ngjyra, u soset islami. Edhe nuk mund me vazhdu më tutje. Andaj në Hunejn, që ishte një numër i madh i pjesëmarrësve mbetën në Hunejnit, ishte prej atyre muslimanve, që kështë pranu islamin mas qërimit Mekës, ku më arabët nga dishë në arabik e panë se s'ka shpëtim, ose bësh musliman, ose ngelesh pakic e marginalizume, parënsishme nga dishë në arabik. Edhe ata e panë se panë, thamë po bëmë edhe na musliman, jo me bindje, jo me gati shumërit plot për sakrifiku çdo gjë, e ma e vogla që e sakrifikon njeriu me hyrjet në islam është komoditeti, rahatia sociale, shoqërore. Ma e vogla që e sakrifikon. Pse? Se ata pinë alkohol, ti thu, ja, valla, unë haram e kam alkoholin me pi. Po e përmendi këtë fakt, sepse në një pjesë madhe të shoqërive tona, s'po foli për shkup. Kjo është fitne për besimtarin. Se ti duhesh me net me antarët e familjes, ata kejt pinë alkohol, ti thu, ja, unë e spisa është haram, unë jam musliman. Një vajzë e re, kur e thrasin me shku në plajë dhe në deti mu gjvesh, lakë që dhe ja, unë e zvise, jam muslimane. Me gjithë se Allah se ka vendos shamin bi kokë, ama e din se edhe kjo është gabim dhe gjuna, po paramendon me shku në deti dhe mu lakurisu edhe minxir edhe ato pakteshe që i ka mbi trup. Nuk pranam. Edhe andaj ky komoditet prishet, sepse ata thënë jo duhesh me ardhme neve, jo slom na vetë ty, jo je bo ekstremiste, jo je bo e prapambetur, jo je bo arab, jo 100.000 lafet, prishet rahat lëku. Edhe i djali i ri njëjtë, i prishet rahat lëku, sepse ata pinë alkohol, ki spin, ata bo në top, ki është i kthelt, ata shanë me zveti, ki nuk meret me si pun të liga dhe të ulta që i bënë ata. Andaj, minimumi që kemi sakrifiku me pranimin e islamit, është kemi sakrifiku rahat komoditetin tanë social. E maksimumi normalisht ka mundësi me dhënë dhe më shumë, ama kur është besimtari i mbështetur në Allahun, nuk brengoset për asgjë këtë gjë. Pse? Sepse Hudi a.s. e kishte të mbushur zemrën me iman, gjithsesi. Nuk ka mundësi me thirrje në iman ai që s'ka iman. Për këtë shkak porosia jonë për veten tonë dhe për juve është fillimisht kujdesuni për imanin tuaj. Kujdesu për vetë vetën tonë, për ibadet tuje, pastaj nisja bëni davet tjertë. Mës lejo me punu shejtani me ty, e me të mashtru, e me mendu ti si jetu bo davet tjertë, a vetën tonë se shikon gjënohet e tuja dhe gabime që i bënë. Nuk e shikon dopsin tonë ku e ki. Nuk e shef se sa të mungon për diturive fetare. Nuk e shef se sa të mungon për zbatimit asaj diturisë fetare. Andaj,
Hudi a.s. i kishte zemrën e mbushur me iman, edhe ky iman ishte ai që jep të fuqi për të ballafaqu me kufrin. Edhe na këtë e kemi pa dhe praktikisht, të gjithë ata besimtarë që kanë iman të paluhatshëm në zemrën e tyre, ata nuk i frikohen as kujt, veç Allahut xhallahu. Hiç, në asnjë rast. Nuk i dridhet as çepalla, nuk i dridhet as dora, nuk i dridhet as koma, nuk i dridhet as gjatë trupin e tij, sepse ai e ka zemrën e tij përplot iman dhe besimin Allahun xhallahu, i mjafton si energji dhe si fuqi për të ballafaquar me gjithë ata që i dalin karshi. Pas këti imanit, vjen elementi dytë, mbështetja në Allahun dhu gjelal. Të vëkuli, atë që edhe shprehi, Hudi a.s. Pasi që unë e besoj se Allahu është i gjithë fuqishmi, i gjithë dishmi, se asgjë nuk ka mundësi me ikë Allahu, dhe këtë gjithësia është ndorë në Allahu, dhe qka do me bo Allahu bëhët, dhe qka nuk do me u bo Allahu nuk bëhët. Kujdon Allahu me i dhon diçka s'ka kush e nal dhe kur t'ja nal Allahu dikuj diçka s'ka kush e hap. Të pas parasysh këtë fakt, çka ke ti mutut nëse ballafaqohesh me një grup të madh të kufrit? Nuk ke çka të frikësohesh. Andaj Hudi alayhis salam të pas imanin dhe tevekulin, krejt forcën e tij e mbështetjen në forcën e Allahut xhelal. I bindur se Allahu është sunduesi i gjithësis dhe se krejt krijesat janë dorë në ti dhe se ai kufri që është përball me qindra mija, vjetra mija, qindra mija, miliona njërës, krejt ata janë pushtetin Allahu dhu gjerar dhe Allahu qka dënë me bo me ta bën dhe askush nuk ka mundësi me midal kashi madhënis, fuqis dhe vedrimeve të Allahut dhul gjelal. Andaj, pse të friksohet për tëre? Pse të dopsohet para tëre? Pse të lejon vetë vetës të fut një dyshim në kokën e ti për të barazu forcën e tëre me gjithë se është e madhe në dynja për balë forcës Allahut që gjithë se si është me vogël ka shi forcës Allahut? Pse ka... Pse, ja, pse du të mja leju vetë vetës një barazim tjilë? E këto janë komponente që neve në mungojnë shpeshere një jetën tonë. Edhe momentin kur ti ballafaqohesh me një presion të madhë të kufrit, e haron këtë fakt se ky kufr, edhe nëse ka ushtri me vetë, edhe nëse ka polici me vetë, edhe nëse ka rebela me vetë, edhe nëse ka banda me vetë, edhe nëse ka pare, nëse ka armë, nëse ka pushtet, kur gjonë së është kashi, besimtari, sepse nuk ka mundësi me bo asgjë, përveç asaj që i alen Allahu dhul gjelal. Hiç, asnjë sen. E kështu, në këtë pozitë të sjell vetëm besimi dhe imani në Allahu dhul gjelal. Andaj, Hudi a.s. shifën edhe kjo është gjë shumë më rëndësi, këndë vështrimi jo, nga cila prizmë i shohim gjërat. Hudi a.s. forcën e popullit ti, jo besimtar, agresor, e shifte në këtë prizmë të imanit. Nga kjo këndë vështrim i besimit. Dhe nuk i lejoj ke vetë vetës, asë një sekund të mendon se forcë e këtyre që janë kalabalok, mund tjetë e barabart me forcën Allahut Gjelal. A nuk du të harëm se Allah i madrishëm e përmendë, se forca e këti popullit jo besimtar, popullit Ad, ishte e jashtë zakonshme në kohën e vetë, ire me dhatil imad, e leti ilem juh lak mithluha fil bilat. I remi, popull, vendbanim, që njihej për ndërtesat me shtylla, që nuk kishte kriju Allahu dhu gjelal, të njajshëm me ta në botë në atë kohë. Do të ishte diçka e veçantë, mirë po, përsëri krejta e fuqi e tyre është nën sundimin e Allahut, nën kontrollin e Allahut. Ato janë krijesa, ato janë gjallëresa që ecin mbi tokë, mirë po të nënshtruara vendimeve të Allahut, të pjesa e rububijetit. Se e gjithë gjithësia zhvillohet sipas ligjeve që ka caktuar Allahu. Dhe askush nuk ka fuqi mi dalë kashi këture ligjeve të Zotit. Ligjeve kozmologike që ka kriju Allahu dhe të gjithë njerëzit
dhe të gjitha gjallëresat në këtë rast i nënshtrohen këtyre ligjeve. Dhe nëse Allahu i madhreqëm nuk i jep leje një gjallërese edhe po të ishte shtaz e egër me dëmtue diken që është me dopë se vetja, nuk ka mundësi me dëmtu. Andaj na shohim shpeshherë tani në internet, në këto programet dokumentar dhe shkencor, se si një luan nuk e han një vjeç kaprolli. Pse është i sapo lindur? Është i pambrojtur. I vjen gjuna, nuk e han. Edhe pse ai ligji do të është me hangër edhe me temë jetu. Ama edhe në këtë rast e shohim se Allahu i madhëshëm kësaj kafshë të egër s'ja ka lejuar me hangër atë kafshë që është e pambrojtur, sepse çdo gjë ndodh me lejen e Allahut xhelal. Nuk ka mundësi me ndodh. Ajo që se lejon Allahu subhanahu wa taala. Edhe të njëjtë është e njëjtë. Pra forca e Adit ishte jashtëzakonshme. Dhe Allahu i madhëshëm nuk ishte dhënë fuqi inxhinierie, ndërtimtarie, infrastrukture, ishin të veçantë, dallum në atë kohë. E kemi sharu këtë kur kemi folë për përshkrimin që Allah i madhëshëm ja bëri këti vendit, këti katrorit bosh që sot quat në gadish në arabik, konkretisht në kufi mes Arabi Saudite dhe Jemenit. Vendi ku ajtu populli atë, kanë qëtë të veçantë, kanë pas një fuqi do të madhe të inxhinieris dhe infrastrukturës. Por këtë va ka dhonë Allahu. Kjo është sebep që Allahu ja ka dhonë një popull. Edhe këtu është shumë në rëndësi me bo një paralele. Edhe sot në botë, shqip në vlazni, Allahu u jep mundësi fuqive të mëdha botnore me pas fuqi materiale të jashtë zakonshme. Është sebep. Me të cilën Allahu i madhërishëm e kryon baraspeshen e forcave në tokë. Dhe në përmes kësaj baraspeshet të forcave, vazhdon jeta në këtë botë, vazhdon jeta në këtë tokë. Dhe në momentin që të prishet kjo baraspesh, ka me ndodhë kiameti. Para se me ndodhë kiameti, ju e dini se triumfon Islami. Dhe sundon Islami për mi tregu botës se kjo tokë është kriju dhe këta njerës që janë këtë tokë janë kriju me jetu me këtë liqë. Se vetëm atë kanë me qenë rahat edhe kanë me pos prosperitet, zhvillim, përparim dhe hëtë të jashtë zakonshëm. Sa që jedini përshkrimi që e bon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se për një kokre shege kanë më ngronë një grumbull njerëzish, një grumbull i madhi njerëzve, dhe mënë Allahu ka me idhonë bereqetet mdoja njerëzve. Dhe pas përfundimit të sundimit të Islamit vjen edhe dominon kufri për fundi herë, vdesin besimtarët, do më besimtarët nuk e shijojnë këtë moment të dominimit të kufrit për zbytje, sepse vdesin, Allahu i madhëshëm u merr shpirtin gjithë besimtarëve me një erë të lehtë, siç e përshkruan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të shenjat e kiametit, dhe ngelen vetëm jo besimtarët, dhe në to ndodh kiameti. Dhe në ta ndodh kiameti. Do shifë në kur të prishet para speshe, ekzistimi i Islamit dhe kufrit në përplasje me zveti, e kjo përplasje, kjo sfidim, i qënë besimtarët në dy gjëra e para, mi besu Islamit bindshëm, dhe dyta me punu me udhëzimet Islamit për me të reguë se zhvillimi jonë shkencor, zhvillimi jonë material, zhvillimi jonë industrial, zhvillimi jonë teknologjik, nuk është në llogari të zhvillimit fetar dhe moral. Ashtu se që janë do të Perëndim. Se në Perëndim ka zhvillim shkencor, ka zhvillim teknologjik, ka zhvillim material, zhvillim ekonomik, ushtarak, teknologjik, ama në llogari të zhvillimit fetar dhe moral. Edhe andaj aty është prizë balansi. Edhe pra çka ata kanë probleme shoqërore, nuk kanë probleme shkencore, nuk kanë probleme teknologjike, nuk kanë probleme politike, ama kanë probleme sociale. Kanë probleme sociale. Edhe ata nëse duken nga jashtë fuqishëm, mrenë janë të kaltë.
edhe janë pyetje ditët që mu u shem kalaj atyre nga mbrenda, jo për jashtë, nga mbrenda, për shkak se s'ka kush e zhvillon jetën e aty vendit. Te muslimanët sot kanë dekadencë në aspektin shkencor, teknologjik, zhvillimor, material, politik e kështu me radhë. Kjo nuk bëhet se s'ka shkencëtar sa duhet musliman, pse s'ka resurse njerëzore, se s'ka resurse materiale. Jo, kjo nuk ndodh te muslimanët për këtë arsye. Ndodh për shkak se te muslimanët ka sistem politik të padrejtë. Sistem politik dhunshëm, sistem politik tiran, diktatorial. Edhe normalisht nuk lejohet zhvillimi normal. Edhe harxhohen miliona euro për shembull për një koncert muzikor, të thirë muzikan për qosheve të ndryshme të botës, a nuk dojnë, jo që s'kanë mundësi, jo që se din, po nuk dojnë ose nuk i lejon dikush marxhu aq miliona për të zhvillu, për shembull, shkencën, teknologjinë e kështu me radhë. Këto janë gjëra që na i shohim sot shumë qartë, nuk është diçka që nuk shifet. Mirë, po megjithëse kanë dekadencë industriale, shkencore, materiale, teknologjike, ekonomike, politike, ata kanë dy gjëra që si ka perëndimi, edhe këto janë më të fortat. E kanë besimin në Zot që në gjitha fatkeqësitë, më të rënda në jetë, ata i kanë përcen shumë lehtë. Sikurse rasti i tërmetit në Turqi dhe rasti i tërmetit tash në Maroko dhe rasti i vërshimeve në Libi, me gjithë se janë momente trishtuese dhe tronditëse, ju keni pa incizimet e besimtarve në xhami. I keni pa incizimet e muslimanve liratet të tëre. Pëtë syni e zvabon. Dridhët xhamia, dridhët lusteri, shkime në dritat, dridhët kamera, mirë po besimtarët vazhdojnë më adhuru Allahun dhe gjelar. Për dalim për atyre që rinë në për restorane dhe në për mbromje muzikore, momentin që ndodhë tërmeti, krejt e praktisin dasmën apo ahengur. A besimtarët vazhdojnë madhuru Allahun xhamiat e tyre. Pse imani i tyre në Allahun është, elhamdulillah, është i rënjosur në zemat e tyre. Megjithëse kanë mangësi dhe gabime dhe gjunahe. Dhe e dyta që kanë muslimanët është, do thot, kodi familjar është akoma i gjallë dhe produktiv. Akoma familjet janë familje normale. Përbën prej babës edhe nonës edhe fëmijëve, që elhamdulillah janë në bollëk, nuk janë 1-2, po janë 5, 6, 7, 8 e përpjet. Edhe këta dy komponente i mojnë gjallë ata si shoqëri. Me gjithë se kam prapa mbeturin në aspektin shkencor, kam prapa mbeturin në aspektin teknologjik, industrial, ama në aspektin e besimit kanë optimizëm edhe energji pozitive, edhe në aspektin e zhvillimit social kanë prodhim të rritë vazhdimisht. Që vetash, një krahasim veç për me bo. Një kompani industriale është e sukseshme nëse ajo shpesh del me prodhime të reja. Por shumë unë gjetini në botën e telefonisë që kena pak informata ma shumë, mës me folë për teknologi tjetër që nuk e njohim, puna e automobilave ose për shumë maqinave tjera. Ama në botën e telefonisë celulare, kompanitë matë mdoja, qoftë Samsungu, qoftë iPhone-i, mundohen minimum njëherë në vjetë me dollë me produkt të ri. Edhe pse mbrenda telefonia, mbrenda vitit edhe tjetrit, ndërko ata dollën me prodhime tjera të botës tjetër jashtë të telefonisë, po që e shoqërojnë telefonin. Ama s'paku njëherë në vjetë e du të me dollë me produkt të ri. Nëse s'del me produkt të ri, zije si kompanije pa zhvillume. Edhe normalisht me automatizëm i fillojnë mira vlera aksioneve të asaj kompanije. Edhe një shoqëri, nëse do me qenë e sukseshme, ajo duhet me vazhdu me dalë me prodhime të reja. Prodhime të shoqëris, në aspektin biologik janë fëmit. Edhe nëse një shoqëri ka natalitet të lartë, të theksum, pra është kompani e sukseshme. Sëse vazhdimisht del me produkte të reja. Edhe kjo është ajo që e manë gjallë botën islame, nataliteti. Me gjithë se, pjesë e analizave konspirative që i bëjnë pse ndodhin luftat në 2 dekada, 3 dekada dhe fundit faktikisht në lindjën e mesme, njëra pej arsye që përmendin konspiracionistat është se për të paksu numrin biologjik të muslimanve në lindjën e mesme. Edhe është fakt, dhe më thonë, me qindra mi janë vra në Irak, milion e kusur janë vra në Siri, gjithashtu lufta në Libi, lufta në Sudan, lufta në Afganistan, maharët, lufta në Somali, para kësaj, dhe thot,
Gjithë kjo pjesë është e rrethekume me luftra. Edhe aty me miliona njerëz janë vrarë. Lufta në Palestinë gjithsesi me miliona njerëz. Mirë po, ajo që u kthehet bumerang atyre është se megjithëse ata synojnë paksimin biologjik të muslimanëve lindëmesme dhe shkatrimin infrastrukturor. Jo vetëm infrastrukturës urbane, po edhe infrastrukturës të ndërtimit të shtetit edhe të zhvillimit të shkencës. E kam sharunë në disa derse të kalume para disa viteve, se gjatë tyre luftrave që bëhon në Irak, në Siri, në Afganistan, në Sudan, Somali, Libi, gjitha këto vendet, dhe në Palestinë, sa vrite njerëzit pa fajshën pleq gra edhe fmi, po aq vriten, normalisht jo me numër të njëjtë, se numri këtu më pak, edhe po aq shkencëtar të dalluar në shkencat e veçanta, që mund të jenë paraqitur rrezik me zhvillimin e tyre shkencor dhe ulumtime shkencore dhe zbulime shkencore për pjesën kundërshtare të muslimanëve rreth e përqarë atyve vendeve. Me qendra dhe mija shkencëtar janë ekzekutu dhe është bërë atentat atyre në këtë kohë të tyre trazirave dhe luftave që bëhen hala do më thonë në këto vende. Por, thamna, krahasimi për me bon, perëndimi ka shkencë, po ka llogaritë dekadencës morale, familjare, lindja nuk ka zhvillim shkencor teknologjik, megjithse ka shumë shkencëtar, e ka kapacitete për zhvillim shkencor, për shkak të sistemeve të kalbura atje, nuk ka mundësi me pas zhvillim, por ata e kanë hala shumë të ngritur besimin Allahun e Madhëshëm dhe normalisht kujdesin për familjen. Edhe, shifën e vllaznin, zhvillimi teknologjik se neve shpeshherë na bot edhe si pyetje edhe si dilemë, zhvillimet teknologjike janë të rëndësishme. Ato ta lehtësojnë jetën. Ato ta ndihmojnë për të pasur jetë me luks më të lartë. Ama janë të domosdoshme për mbijetesë. Edhe janë shpeshherë ndihmëse në zhvillimin kulturor, edukativ të një populli. Bile bëhen shkak i dekadencës morale. Edhe Evropa ka jetu ditët më të vështira të mes jetës që shkencëtarët i kanë varë, i kanë therë, i kanë mytë, s'kanë mujtë me marë frimë lirisht. Mirë po, disa më të guximshëm prej evropianëve u takun me shkencën të muslimanët në Andaluzinë e Spanjë, edhe morën guximin me përhapatë dhe e bon ndryshimin kalun nga faza e mesjetës e rrët në fazën e renesansës. Dhe filloi shkenca mu përhap me gjithë se kisha dhe shteti i lufton të ata. Para më do feja dhe pushteti e lufton të shkencën a ju përhap. E të ne muslimanët kër nuk luftohet shkencën, sepse s'ka nevoj mu luftu, sepse shkenca do thot e prodhojnë muslimanët dhe islami si të rësi e ndimon prodhimin e zhvillimit shkencor, do as pushteti, as feja nuk e lufton, atërës pse nuk ka mundësi mu zhvillu shkencët e muslimanët. Do mu zhvillim është normal. Po problemi është e sistemet momentale që existen që të me diktate nga jashtë e pengon çdo zhvillim normal. Por, përse i thamë, shkenca mund të huazohet, mund të përvecohet, edhe nuk i duhet shumë kohë për me, nëse ka një shoqëri e cila ka besim në Allah dhe ka vlera morale, prej vlerave morale është familja, e prej vlerave më të mëdha shoqërore është drejtësia. Është drejtësia. Nëse ka kësi vlera, çdo shoqëri, kushdo qoftë ajo, ka me ecë për para shumë shpejt, edhe ka me i kompenzu krejt ato vite të mungesës o zhvillimit shkencor për një kohë shumë të shkurt. Për një kohë shumë të shkurt, s'ka kush me ndalë ata. Andaj, këtë element na duhet me kuptu t'i kthejmi tash se bepit. Allah i Madhëshëm donë me dëshinët i kosmologike që në botë me pas pole të fuqishme, edhe bota me qenë jo vetëm bipolare, po multipolare. Edhe përplasja e këtyre poleve të fuqisë e mbajnë balansin. Andaj, nëse ekzistimi i forcës së madhe të kufrit sot është me dëshirë kozmologjike të Zotit, domosdoshmë Zoti e lejon me ekzistu.
Çka mendon ti nëse Allahu e vendos me shkatrua të forcë? A nuk mundet me shkatrua? Nuk I duhet shumë. Andaj edhe prej kësaj analize, del shesh gabimi I atyre grupacioneve të muslimanve që mendojnë se ballafaqimi I umetit islam me umetin e kufrit është vetëm ballafaqim ushtarak. Edhe pse janë forcet e pabarabarta të muslimanve që janë shumë pak, krahasim prej kufrit që është shumë I madh në numër dhe I madh në armatim. Ajo që quhet sot mendimi gjihadist, është I gabum. Sepse gjihadi është rezultat I forcimit të umetit si të rësi për të ballafaquar me kufrin agresiv ndaj umetit islam. Ajo vetëm një grup I vogël I muslimanve të shkëputët të rësish nga zhvillimi shoqëror I muslimanve, ata ta mori përsi për gjihadin me kufrin, edhe të mendojnë se në atë forma ta kanë menposh kufrin dhe kanë mjasil triumfin islamit. E kjo është metodologjia e gabume. Edhe këtë ulemat bashkore kanë të regu se është e gabume dhe faktet historike bashkore dëshmëjnë se janë orvatje të gabuara dhe pasojat negative sot I vuan umeti islam dhe dame që kanë sjellë umeti islam janë shumë të mdoja për këty loj mendimi dhe për kësa loj metode që kanë zjedhë ata. Edhe andaj në kërë të regojmë këtë faktet dhe u themi vlazënive tonë, o vlazën, ka dalë se gjihadi është fjale madhe, gjihadi është punë madhe, nuk mundet një grup I vogël I muslimanve edhe në qofshin 5 milion apo 10 milion ata, dhe pse s'ka grupet mëja gjihadiste me mija nuk e kaloj numërin e jo më me miliona, nuk mundet ata sot me luftuet 2-300 milion, 500 milion, 1 miliard, 2 miliard, 5 miliard njerëz në botë. Pse se janë të përgatitur me iman fillimisht, pas se janë përgatitur as me përgatitje duhura ushtarake për të ballafaqu me forca aq të mëdha. Edhe na pastaj e dim se sa e sa tradhti ka ndodhur brenda tyve radhve në procesin e ati gjihadi që ata kanë bërë kundër kufrit. E të është, do të me këtë për me dëshmu se kur rrethi I ngusht, se ka pas imanin e plot në Allahun dhe ka pas munafiklëk që me tradhtu e vllahun e ti, komandantin e ti, si ka mundësi me pritë që ai grupi I vogël me sill triumfin e islamit, e pa mundshme. Edhe andaj në kur e flasim këtë analizë dhe kur e japim këtë konstatim, nuk e japim për t'ja nënshmu mundin dikujt prej muslimanve, për t'a ofendu dikan prej muslimanve. Jo, vetëm se për me tregu se kjo është aksion vetvrasës dhe nuk ka dobi prej asaj. Edhe dami që ja sjell islamit është më I madh, neve e flasim nga dhimbja për islamin, nga dhimbja për davetin, nga dhimbja për xhamatin, edhe nga dhimbja për ata se shkojnë mish për top. Edhe nuk e gëzojnë asnjë, jo një qintën, pa asnjë të miliontën e gëzimit me fitoren e islamit dikun prej vendeve tona. Dhe për këtë shkak, ajo që kanë thonë ulemat e mëdhej, dhe që është metodologji e sakt, e dëshmume praktikisht, është që islami duhet depërton në poret e jetës tonë individuale dhe shoqërore, të merremi na me davetin e vetvetes dhe davetin e tjerëve, e kur të bëhen musliman të përgatitur për të udhëheqë botën, atër Allahu ka me vadhon fitoren muslimanve në atë formë që ata mas paku e presin. Nuk është puna jonë, ajo është puna Allahut. Kur të bëjmë na gati, kur të përgatitemi na, kur ta meritojmë na ndihmën e Allahut dhe fitoren prej tij ka me na ardh nga ajo anë që ka me na befasuar se kemi prit. Ta sjell Allahu dhul xhelal. Ama sot pe pas parasysh se sa mangësi kemi, sa dobësi kemi, sa mungesë organizimesh kemi, mungesë institucionesh kemi, dobësi kemi, devijime kemi, rëshqitje kemi, gjuna e kemi, është vështirë ti me besu se edhe pak edhe do të vjen ajo momenti kur Allahu ka me na sjell ndihmën e tij dhe fitoren prej tij. Sepse kemi Allah shumë na me bo dhe me punu. Ama kjo është shumë është më rëndësishme me kuptuar se ekzistimi I kufrit është me lejen e Allahut. Edhe ekzistimi I kufrit të fuqishëm është për të mbajtur balancën, që jeta do të me u zhvillu me normalitet derisa, edhe këtë kemi shëruar në dersin e kaluar, derisa umeti islam bëhet meritor për të qenë lideri I krejt botës. Andaj Hudi alayhis salam
nga ky këtë vështrim e shifte këtë forcë të popullit ti jo besimtar dhe këtë agresivitet të ti dhe nuk ishte problem, nuk ishte frikë për tyre, as pak sa do që ata e rritnin vetë vetën, e jipnin pompozitet, bënin marshime ushtarake, para kalime ushtarake, para shoqërive, ta ki nuk ishte frikë për tyre, dhe e dinte se forca e tyre, me gjithë se është e madhe në sytë e njerëzve, është shumë e vogël, ka shi fuqisë Allahu Dhu Gjelal, dhe se nuk kanë mundësi ata me i bo hudë të resem asë gjë nëse Allahu nuk leje. Andaj, kjo është ajo që duhet me pas parasysh çdo hoq, çdo davexhi, çdo besimtar sot, i cili ballafaqohet me batilin, me të kotën, me kufrin, sot, ata të cilët fatkesisht do të mendojnë se vetëm zhvillimi material, vetëm zhvillimi material u ndihmon muslimanve me ecë përpara. Jo, ata në ballafaqim me tyre me kufrin, me batilin, duhet më unis nga këtë vëshimi i Hudit a.s. i cili u tha atyve enni beri unë mimma të shrikun e minduni, fe ki i duni gjemia në thumë me latë në dhirun, enni te vekeltu ala Allahi Rabbi i Rabbikum, ma min dabetin, illa hua akhidhun bi nasijetiha. Subhanallah. Une distancohem nga jo që ju bëni shirkë Allahu Dhu Gjelal, e ju krejt bëni bashke dhe bëni kurthet ma të fuqishme kundre meje, edhe mos pritni, mos mirni afatet të reja, më njëherë bëni ato që doni, sepse ata ju e dini thonin kur ka marrë dënimi. Hajde, tani ju më dënoni mua, inni te vakeltu ala Allahi Rabbi, unë i mbështetem Allahu Zot tem dhe Zotit tuaj, e kjo e fundit se përmendëm, ma min dabetin, illa hua akhidhun bi nasijetiha, sepse s'ka gjallëres që është mbi tokë, e që balli i saj nuk është dorën Allahut Gjellar. Nuk ka gjallëres mbi tokë e që nuk është nën kontroll të Allahut. Domethënë gjallëres, edhe kjo është shumë e qëllimshme në Kur'an sepse e kemi sharuar disa herë, çdo shkronjë, jo fjalë, çdo shkronjë është e qëllimit të Kur'an. Edhe kur Allah thotë nuk ka gjallëres, se da ben gjuhën arabe është çdo krijesë që shkel mbi tokë. Nuk ka gjallëres që ecë mbi tokë e që nuk është nën kontrol të Allahut. Normalisht edhe ata që janë nën tokë gjithsesi. Edhe ata që janë deti gjithsesi. Pa këto krijesat janë nën kontrol të Allahut Xhelal. Kështu që nëse dikush mundohet me forcën e vet me të shkatërruar ty, nëse ka me të bëjë dëm ty nëse lejon Allahu. Se ajo forcë armike, kafire është në kontrol të Allahut. Nëse lejon Allahu me ndodh, ndodh. Nëse nuk lejon, nuk ndodh. Edhe kina me pona pak ma vonë, kur Allahu ka me ndeshu këtë popull agresiv, jo besimtar, se me qka e shkatron ata. E përdor ato që Allahu i ka kriju, për me shkatru këtë popull zunqar. Andaj, hoxalarët, davetgjit, besimtarët, duhet shikojnë në forcën armikut vend, nga kënd vështrimi imanor, dhe të kuptojnë forcën e vetë me kuptim të vërtet realë, se forcë ajo nuk është forcë subjektive, po është forcë e cila mbështetet në më të fortin. Është forcë e cila fitohet duke mbështetur në më të fortin, ajo është Allahu Dhu Gjelal el-Qawiyyu el-Metin, i fuqishmi dhe i pamposhtori, el-Qahiru, i pamposhtori, i fuqishëm me fuqi absolute, Allahu Dhu Gjelal. Dhe vazhdimisht forcën e armiqve të vetë ta vendosin para forcës Allahu Dhu Gjelal, e kjo u ndihmon hoxhallarve, davetxhive, besimtarve me forcu qëndresën aty në rrugën e Zotit dhe guximin për të ballafaqu dhe xhihadin në rrugën e Zotit dhe sfidimin e kufrit dhe kafirave në vazhdimsi. Nëse mungoj këto komponente, së mundesh me rezistu gjatë, së mundesh me qëndru gjatë, shumë shpejt kemi ra, dhe kjo është sekreti i dështimit e shumë hoxhallarve, shumë davetxhive, dhe shumë besimtarve sot. Sepse mbështeten forcat subjektive, ballafaqimin e tyre me kufrin, edhe
Sidomos kur e kemi parasysh se forcat tona subjektive janë të shkapur derdhuna. Nuk janë të sistematizuara mirë. Edhe nuk ka bashkëpunim të mirëfillt. Edhe ngelen forca të vogla, po edhe me qenë të mëdha në momentin që ti nuk i mbështesh Allahut, ki më dështu. Andë ky është sekreti i fuqisë Hudit alayhis salam, me cilën fuqi u ballafaqua me këtë agresion të këtij populli qafir jo besimtar dhe që donin ta shkatronin Hudin alayhis salam dhe ata pak besimtar që janë me ta. Mirë, po këto momente ishin momentet e sfidimit, e thirrjes dy luftim. Edhe Hudi alayhis salam i provokon të ata, urdhnoni, shkatroni, sepse vetëm ishte afru koha kur do vinte momenti i shkatrimit të tyre nga ana Allahu dhu gjelal, e mënyrën se si Allahu shkatroi këtë popull dhe detajet në lidhje me këtë pjesë i vazhdim në dersën e ardhshëm, duke lutur Allahun në bie të dobishme dhe veprat mirat, në sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu sikur na ka bashkuar në këtë xhami për të marrë të porosi Allahu i madhëshëm na bashkoft në Xhenetul Firdaus në shoqëritë të pejgamberëve të Zotit e në veçantë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala alam. وصلى الله على محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.